Qendra emergjente primare në Feriza ju bëhet me disa pajisje mjekësore më të sofistikuara për punë. Ky investim që bëri drejtoria e shëndetësisë do t'u mundsoj personelit mjekësor të bëjnë monitorimin e vazhdueshëm të gjendjes shëndetësore të pacientëve të shtrirë në këtë qendër në mënyrë digjitale. Drejtori i shëndetësisë në Ferizaj, Burim Karameta, tha se me këto investime qendrat mjekësore në Ferizaj po kompletohen në mënyrë që mjekët dhe kuadri tjetër të kryejnë punë më të lehtë dhe më të shpejtë për pacientët. Ne jemi në fazën e finalizimit, në fazën e kompletimit të gjithë nevojave të shëndetësisë primare në Ferizaj. Me funksionalizimin në këtë vit edhe të institucionit të shkriningu të papteset, ku do të bëhet gjithashtu edhe të sistemit informativ, ku ne do të digitalizojmë dhe të ta funksionalizojmë sistemin informativ shëndetësor në për tërë shëndetësin tonë ferizajose. Ne këtu kemi knatësin, unë gjithmonë kam thonë që pamja dhe ftyra e shëndetësisë ferizajose do t'jetë qendra emergjente primare këtu, dhe ne tani këtu bëhet fjalë për instalimin dhe për një investim ku është bën në monitorimin e të gjithë parametrave në formë digitale të pacientëve tonë. Këtu kemi aparaturën edhe në atë formë ku do të jemi shumë afër qytetarit, do të jemi në gjendje që edhe për ata pacientat e cilët nuk do të kenë mundësi me u qasë me anët, dalim edhe jashtë duke bë edhe ultrazonin dhe matin e parametrave tjerë, të gjithë parametrave, gjithë funksionit të organeve të njeriut. Përveç punës më të mirë fillt që do të zhvillohet këtu, me këto aparate mjekësore do të përfitojnë më së shumti pacientët e emergjencës, sa shefi i kësaj qendre Naim Qerkini. Jemi gjetur, kemi pas aparaturën mirë, por ka qenë shumë më deficitore, me një monitor. Do të deri tash, kjo neve na ofron një komoditet gjithsesi, edhe mos më orë në momente të ngërçit, thotë, veç po shef një ambient i ngrohtë, një ambient me pajisje, do të edhe pacienti me siguri që kome qenë më i relaksuar, do të edhe... Tash për tash u tha se qendra emergjente në Ferizaj ka mungesë të mjekëve. Drejtues të shëndetësisë thanë se kompletimi i kësaj qendre me 3 mjek do të angriste kapacitetin e shërbimeve në nivelin e kërkuar.